Përshëndetje të gjithëve, rishimi sërish në një tjetër javë shumë të bukur në Next. Do të gjejmë muzikë të mirë, do të flasim rreth filmave, do të flasim me Elvin për teknologjinë dhe shumë të tjera si këto siç ju jeni mësuar që të ndiqni në Next. Dhe unë mendoj që gjithmonë ju na keni ndjekur në rrjetet sociale. Nëse nuk e keni bërë, menjëherë tani në telefonin në dorë për ta ndjekur në të gjitha platformat tona. Dhe ju e dini, dua ta nis këtë javë me t'ju rikujtuar paksa faktin që jemi në TikTok. Edhe po presim mend ato TikToket tuaja shumë të bukura, i kemi parë disa, të cilat do t'i transmetojmë vetëm në Next. Por këto do t'i ndjekim vetëm pas pak, sepse unë tani për momentin dua që të ndjekim një këngë, është nga Jan Dior, Mood, dhe t'ju sjell edhe juve në Mood, pse jo. Jemi në Next Cinema dhe do të flasim për filma aksion me agent sekretë të tjera si këto, të cilat kam përshtimin se çunat i kanë shumë qef, po ndonjëherë edhe vajzat, pse jo, mos i bëjmë këto ndarje tipike. Do të flasim për Vin Diesel që vjen me filmin Triple X. Super interesant, ai ka thyer goxha rekorde shikueshmërie që në momentin që doli dhe të gjithë e kanë pëlqyer pafund, kështu që ne menduam që duhet të ishte patjetër pjesë e Next. E ndjekim. Për një seri që ende nuk ka dhënë një performancë që pritet në arka, ka pasur mjaft mosmarrveshje rreth asaj se kush do të jetë pjesa e ardhmes së XXX të Vin Diesel. Më parë kishte një proces gjyqësor, ku një producent themelues i serialit kontestoi se ai kishte një pjesëmarrje në të gjithë vazhdimet pas originalit të vitit 2002. Tani ka një mosmarrveshje krejt të re që po vënë në dyshim pjesën e saktë të një pjesëmarrësi tjetër potencial në të ardhmen e filmit të katërt që është planifikuar të dalë këtë kohë. Sipas një raporti nga Hollywood Reporter, kompania kineze Wayne Galaxy tani është në një betejë ligjore me kompaninë e prodhimit The Age Collective, pasi shitësi i huaj i biletave kishte kontribuar më parë në një ndërmarrje të përbashkët, për të cilën ata tani po kërkojnë një dëmshpërblim. Kontributi financiar nga Wayne Galaxy ishte në emër të blerjes së 100% të drejtave derivative të serive XXX, të cilat do t'i jepnin ndërmarrjes së përbashkët Extreme Picture kontrollin të plot mbi hyjen e katërt në ekskluzivitet, si dhe çdo xhirim të arshëm të projekteve televizive. Sidoqoftë, një vit pasi të dy palët kishin filluar të bënin biznes, u paraqitën disa parregullsi të mëdha. Wayne Galaxy zbuloi se pavarësisht synimeve të tyre, The Age Collective kishte vetëm kontrollin e 50% të drejtave derivative të serive XXX, dhe çdo transferim i pjesëve të tyre duhet të aprovohej nga Vin Diesel. Kjo marrëveshje e veçantë filloi në vitin 2017, të njëjtin vit që XXX Kthimi i Xander Cage aktivizoi ekskluzivitetin për një brez të ri dhe i dha kompanisë origjinale të prodhimit Revolution Pictures filmin me fitime më të mëdha ndonjëherë për këtë kompani. Por vetëm në fillim të këtij viti, për 2 vjet pasi Wayne Galaxy kishte bërë një pagesë prej mbi 6 milion dollarësh në ndërmarrjen e tyre të përbashkët me The Age Collective, miratimi u dha nga përfaqësuesit e Diesel që kompania të përfshihej. Pra, ajo që ne po shohim tani është që ardhmja e XXX4 të vjet përsëri në pikpyetje, pasi një kompani ka investuar kohë dhe para në një marrëveshje që dukej më fitimprurse dhe premtuese se sa ishte në të vërtetë. Kjo gjithashtu vjen në lajmet se sa pjesa e Wayne Galaxy në seri është vlerësuar dhe është më shumë, pasi ata u desh të jepnin më shumë kontroll mbi hapat e ardhshëm në botën e kinematografisë. Dhe nëse e vëni re këtë, tregojnë se filmi ka shumë më tepër rrezik. Fansat kanë pritur mbi 3 vjet për XXX, Kthimi i Xander Cage, për të prodhuar një vazhdim që potencialisht mund të tregojë se Xander Cage dhe ekipi i tij, duke parë vëzhguesit e marrëdhënieve ndërkombëtare. Në varësi të zgjatjes së mosmarrveshjes, ata që pëlqejnë veprimet kryesore të Vin Diesel duhet të presin për shfaqjen e këtij të fundit, për filmin e 4 të planifikuar, ose t'i drejtojnë vëmendjen e tyre përsëri tek saga e Fast and Furious. Ky opsion i fundit është sigurisht më i lehtë, pasi Fast and Furious 9 do të shfaqet në kinema më 28 maj të vitit 2021 dhe përfaqëson një nga shumë filmat që përbëjnë orarin gjithnjë më të mbushur për publikime të 2021-shit. Një super lojë ka dalur dhe unë po e them kështu 100 herë për ta kuptuar që më në fund vjen GTA 6. Se kur, në fakt edhe unë e kisha shumë kuriozitet ta dija se Elvi aq shumë herë ma ka përmendur që mezi po e priste detaje si këto, ju ndiqni tani Elvin me Next Gaming. Why
Wild Production sapo ka prezantuar një lojë të re në zhanerin indie games. Flasim për The Falcon Edge që do të jetë një lojë e disponueshme vetëm dhe ekskluzivisht për pjesën Microsoft, pra Xbox Series X që do të dalë në nëntor dhe Xbox One por edhe për pjesën PC. Lojë do të jetë siç thash një indie game shumë i thjeshtë në zhanerin e vet, shumë i thjeshtë edhe grafikisht. Por që me sa duket, kritikët e ndryshëm kanë thënë që është një lojë që duhet provuar se s'bën dhe në qovë se kishit në plan që ta blinit, atër tashmë me këtë prov të parë një orë gameplay free, duhet ta blinit lojën me pa tjetër. Është shumë e thjeshtë si thashë në zhani e vetë, një person si për një shqiponje që fluturon në të gjitha pjesët e botës, duke kryer misione të ndryshme dhe kaq është e gjithë loja. Si që thash, e disponueshme ekskluzivisht për konsolat dhe për PC nën markën Microsoft. Tani një lajm që me zi po e prisnit se do të flasim pak për GTA 6. Por lajmi për GTA 6 është shumë i vakës, sepse nuk kemi akoma as zyrtare. Por me sa duket, kompania Rockstar Games ka bler Raytheon Games, që është kompania që ka prodhuar dhe ka ndihmuar në prodhimin e lojës Halo, një lojë shumë e pëlqyer nga të gjithë, që është preferuar edhe nga ata që nuk e duan zhanrin pikërisht të lojës. Dhe kjo kompania tashmë me sa duket do të jetë në zhvillimin e sipër në bashkëpunim me Rockstar për të krijuar GTA 5 Remastered për PlayStation 5 dhe Xbox Series X. Por kjo nuk është e gjitha, sepse me sa duket shumë burime të afërta të kompanive kanë thënë që janë edhe në zhvillimin e parë dhe në hedhin e parë të projektit për GTA 6. Ne me zi po e presim të dalë në treg, por është akoma një gjë shumë e vakët. Mund të dali, mund të mos dali, nuk e dim akoma, por ajo që dim është që para vitit të pakën 2023 nuk do ta gjej në treg, sepse do t'jemi akoma duke luajtur GTA 5 Remastered për Xbox Series X dhe PS5. Miq të Next, rikthehemi në studio për të bërë një intervistë ndryshe nga çfarë jeni mësuar që ta ndiqni gjithmonë në Next, sepse këtë herë ne do të kemi një të ftuar special. Ai është një regjisor shumë i talentuar dhe në fakt do ta kemi në një lidhje Skype, sepse për momentin ai është në Paris, në Francë. Dhe arsyeja pse ne e kemi ftuar është për post talentit të tij. Së fundmi ai do të konkurrojë edhe për çmimin Oscar. Po, e keni dëgjuar shumë mirë, sepse është goxha i talentuar dhe filmat kanë qelluar që janë shumë të suksesshëm. Dhe ne jemi shumë e fat që e kemi sot në Next. Përshëndetje Renik. Përshëndetje. Besoj se e prezantova goxha mirë faktin që jemi krenar që të kemi apo jo. E prezantova shumë mirë, po ka vetëm një korrigjim të vogël. Filmi është futur në listën e filmave që do prezantohen për Oscar, nga ku do zgjidhen katër, kështu që ka akoma shumë punë deri. Sigurisht është më së qartë, por thjesht unë doja që fakt ky fakt të përmendej pak më shumë, sepse ja vlen për të përmendur. Shumë faleminderit, po ti e bëre domethënë direkt rezultatin, që shpresoj të jetë ai rezultati në fund ditës. Okej. Është përvoja jote e parë, kam përshtypjen, që ti tenton që të konkurrosh në një çmim Oscar? Përvoja e parë, mënyra se si festivalet funksionojnë është që ti aplikon në disa festivale dhe festivalet janë të akredituar vetë nga Academy Awards, do më thonë nga Oscar, dhe filmat fitues në këto festivale futen në listën e filmave që do përzgjidhen për Oscar. Dhe ne kemi pas fatin që tek festivali fundit i cili u zhvillua në Zelandën e Re, dolem Best International Short dhe automatikisht futemi në listën e Oscarve, dhe më thonë e filmave të përzgjidhur për Oscar. E kuptoj, e qartë. Cilat janë pritshmëritë që ke rreth këtij fakti? Është pyetje shumë e vështirë sepse besoj do jenë ka shumë filma nga gjithë bota dhe besoj do jetë një konkurrencë shumë e vështirë, po gjithsesi shpresat aty janë përderisa kemi arritur deri në këtë fazë, nuk e diet, kështu që filmi ndërkohë është publikuar apo jo? Filmi akoma nuk është i publikuar sepse ka që nga vjet në maj që ishte në festivalin e Cannes, vazhdon akoma udhën nëpër festivale të tjera të filmave të shkurtër. Ka edhe disa festivale të tjera që janë në pritje, kështu që në gjatë kohës që filmi është nëpër festivale akoma nuk mund të publikohet online, sepse jeta e filmave të shkurtër është më shumë nëpër festivale të filmave. E kuptoj, por ndërkohë domethënë është ndjekur nga publiku nëpërmjet festivaleve. Festivalet janë transformuar online, edhe shikueshmëria tash ka qenë edhe më madhe sepse
shumë persona kanë pasur mundësinë që t'i aksesojnë festivalet edhe nëpërmjet internetit, kurse në rastet para Covidit ti duhet ishe prezent gjatë festivalit, duhet ishe në sallë, ndërsa tani mjafton që ti jesh para internetit edhe. Kjo ka pasur që filmi, kjo ka ndikuar që filmi të ketë pasur edhe më shumë shikueshmëri. Përpos shikueshmërisë, si u prit nga audienca? Ke pasur ti komente që t'kan ardhur në inboxin tënd, e kanë pëlqyer, ndoshta edhe kritikuar? Ka pasur këtë gjatë komente, sidomos për marrëdhënien e dy personazheve, babait dhe djalit. Ka pas komente nga sepat ndryshëm botës, nga Algjeria, Brazil, Japoni, Francë. Edhe në momentin që ti merr disa mesazhe të tilla pozitive nga vende të ndryshme që janë fare afër me njëra tjetrën, tregon që filmi ka funksionuar dhe nuk është vetëm një ngjarje lokale shqiptare. Tani që filmi është përfunduar nga ana jote të paktën si regjisor, që mendim ke ti, do doje ndoshta që të ndryshoje diçka? Se ndodhë gjithmonë kjo me artistët, pasi e shikojnë dhe herëherë e kritikojnë, por herëherë thonë që mund t'jetë kjo puna ime më e mirë, si e shikojnë ti tani, pasi çdo gjë është okej? Gjithmonë sa herë shikojnë filmin, paktën për mua, besoj është që gjithmonë ka një... ka diçka që më shkon ose do doje që të rikthehesh edhe një herë nëse që të dyshoje diçka. 3 ditë më përpara ne kishim një shfaqje të filmeve të shkurtër midis miq, edhe kishte disa muaj që nuk i kisha parë filmin, edhe tani që e pas doja shumë gjëra që të ndryshoja. Edhe besoj është diçka që me cilën mësohesh ti jetosh, sepse të paktën për mua në momentin që ti je i kënaqur me filmin, edhe atëherë nuk ka arsye pse duhet bësh film. Kështu që është një kërkim drejt kënaqësisë që nuk i ditë kur do mbaroj. Për të gjithë publikun e Next që na ndjek, do na thuash pak për ata që nuk e kanë ndjekur sigurisht filmin. Do na thuash pak rreth filmit, do na flasësh pak për çfarë pse duhet ta ndjekim. Filmi flet për për marrëdhënien e babait dhe djalit, ku djali kërkon që të emigrojë në të ikë jashtë Shqipërisë, është diçka që edhe unë kam tentuar ta bëj, dhe shumë shokë dhe shoqet mia kanë dashur ta bëjnë diçka të tillë, dhe është një ndër gjërat që karakterizon shqiptare deri diku. Mënyra se si personazhi kërkon të përfitoj paratë që të paguaj rrugën ilegale drejt Shqipërisë, është duke u futur brenda një furgoni në të cilin ndodhen ndeshjet. Ka ndeshje dy luftime midis personave. Pasi personat futen në furgon, dyert mbyllen, furgoni bën një trajektorë të caktuar dhe momentin që rikthehet në pikën e fillimit, dyert hapen edhe shikohet se kush është personi që ka fituar, dhe kështu fituesi merr edhe lekët. Dhe personazhi kryesor është pikërisht bën këtë gjë, domethënë futet në furgon, ka dy luftime të cilat lënë edhe pasoja tek trupi i tij dhe ndikon edhe në marrëdhënien e tij me teatrin. Okej, okay, kjo është pak a shumë ideja, se të gjitha detajet nuk do i themi, sepse sigurisht duhet që publiku ta ndjekë. Ne vetëm duam të luajmë pak me kureshtjen e publikut. Ndërkohë ti ke realizuar dy filma. Është e vështirë, është njësoj sikur të zgjidhë prindi mes fëmijëve të tij, po unë do doja cili për tyre mendon se ishte më mirë i realizuar ndoshta, ose që ty të pëlqen më së shumti? Ka një dallim shumë të madh nga filmi i parë me filmin e dytë. Tek filmi i parë, themi drejtën, ka qenë edhe një vet financim edhe një ndihmës nga produksioni Anima Pictures, kështu që nuk kemi pasur edhe resursat të mjaftueshme që duhen për filmin, ndërsa me filmin e fundit, duke qenë që kishim edhe buxhet nga francezët, nga shteti francez, arritëm që të realizonin filmin, do thoya, pak më mirë. Por përveç anës teknike, le të themi, nga ana artistike, besoj që ka një rritje nga filmi i parë në filmin e dytë, edhe mendoj që filmi dhe vend filmi i dytë është më afër edhe ka dhe gjëra të mia personale në aty për anës teknike. E kuptoj. Më përmendë pak faktin që në filmin e parë të është dashur që ti ta financoje të gjithën vetë. Si përballet një regjisor me të gjitha këto vështirësitë, sidomos një regjisor i ri si ti, që ndonjëherë talenti nuk plotëson të gjitha dëshirat e tua për ta bërë filmin ashtu siç ti do. Si përballet me gjithë këto vështirësi? Është një mënyrë kjo, domethënë që ti të ka penguar ndonjëherë, ke thënë që ndoshta do duhet ta lë këtë sepse kushtet nuk janë të dukura? Besoj,
asnjëherë nuk kam menduar që të mos e bëj filmin, thjesht gjë më tepër që mendon është se si të përballesh me probleme, sepse gjatë zhvillimeve të filmit gjithmonë ka probleme, sado që buxhet të kesh, gjithmonë do të ketë probleme nëse jo ka shi, jo duhet një orar i caktuar, por mendoj që sot është shumë e thjeshtë edhe që të realizosh filma nga një anë, sepse kamera ka sa të duash, ose disa persona zgjojnë që të gjërojnë edhe me telefon, por në fund të ditës ka të bëj goxha dhe me ngjarjen të cilën do të tregosh. Pengesa për realizimin e dy filmave ka pasur goxha. Por e rëndësishme është që ti ke ditur ti manaxhosh ato, por aq kohë sa ne po tentojmë tani edhe të futemi në listën e çmimeve Oscar. Ka qenë një luftë shumë e fuqishme, domethënë sepse për filmin The Van, nga shkrimi i skenarit deri në realizim janë dashur 3 vjet, kështu që ka pasur edhe momente të vështira në të cilat mund thoj ok, mbase nuk do ja dal, po asnjëherë nuk e mendoj që nuk do të bëj filmin. Kështu që nuk është e lehtë edhe besoj do duhet pak vendosshmëri dhe pasion që t'ja dalësh deri në fund. Ke realizuar filma me metrazh të shkurtër. Ne duam të shohim edhe në me metrazh të gjatë. Do ndodh kjo në të ardhmen? Shpresoj që po, tani jam në Francë, në rezidencën e festivalit Cannes, ku për 4 muaj deri në 5 muaj merremi vetëm me zhvillimin e skenarit të gjatë, kështu që kjo është një hap shumë e rëndësishme që fokusohesh vetëm në zhvillimin e skenarit dhe shpresoj, duke pas parasysh edhe kohët cilat jetojmë me pandeminë, shpresoj që të ardhmë në poshtë. Projekti arshëm është menduar nga ty Renika, po ende po shijojmë këto dy që kemi tani. Është menduar, kam ngjarja është zhvilluar. Ngjarja është zhvilluar, është marrëdhënia midis një djali dhe një vajze, ku vajza është le të themi vampir. Dhe gjithë gjëja është se si dy persona të tillë që vijnë nga cepa të ndryshëm të shoqërisë arrin të bashkëtojnë me njëri tjetrin edhe të përballin jetesën në Tiranë, le të themi. Okay. Ky projekt do të gjej ty në Shqipëri apo jashtë saj? Besoj do jetë gjërimet do zhvillohen patjetër në Shqipëri sepse gjëra zhvillohet në Tiranë, po do ketë lëvizje besoj më shumë në Francën. Vajtë i ardhje për duke qenë që edhe produksioni kryesor janë francez. Renik, si regjisor që je, shikon një të ardhme të mirë si një regjisor në Shqipëri, se duke parë edhe tendencën për të futur në listën e çmimeve Oscar, ku do doje ti të paktën? Mendojnë që do të realizosh të gjitha synimet tua këtu në Shqipëri apo do doje jashtë saj? Besoj që në Shqipëri më të mund të realizon synimet. Deri tani ngjarjet e mia, të cilat edhe ngjarjet e tjera të cilat do t'rregoj janë ngjarje shqiptare, kështu që besoj që do jemi në brenda Shqipërisë. Do jemi brenda Shqipërisë, ka gjëra të cilat duhet përmirësohen patjetër në Shqipëri, por besoj që aty do jetë në Shqipëri. Erenik, unë kam përshtypjen që i kemi thënë të gjitha dhe do doja të falenderoja shumë që ishe pjesë e Next. Uroj që të tetë sa më mbarë, e them sinqerisht nga zemra të. Shumë faleminderit. Sepse jemi shumë krenarë që suksesi jot është pjesë e shqiptarëve. Po, shpresoj që po. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit për ftesën. Uroj të shihemi sërish në Shqipëri dhe të jem unë ajo që do të duar trokase para për suksesin tënd. Shumë faleminderit. Sigurisht pas pandemisë. Pas, nëse do mbaroj. Shumë faleminderit Erenik. Faleminderit, më pafshim. Intervista me Erenikun, një regjisor shumë i ri, por i vërtet i talentuar, pretendent për të hyrë në çmimin e çmimeve Oscar, në listën e çmimeve Oscar, kam përshtypjen që ka qenë një ndër sukseset më të mira që shqiptarët kanë pasur, por ne në Next si gjithmonë dim të cilin më të mirën. Megjithatë ne do të rikthehemi pas pak. Rikthehemi në studio të dashur miq dhe unë mendoj që edhe pse është ditë e hënë, ta nisim javën me plot çmenduri. Do të shkonte për shtat të gjithëve shikuesve të Next, sepse dihet, ne në Next Crazy qeshim të gjithë bashku me situata nga më të çuditshmet por shumë të bukura për të ndjekur. I vim tani në Next. Unë nuk e di se si mund të kaloj dita juaj pa teknologji. Në Infotek do të kemi Apple Event. Më në fund vjen iPhone 12. U përfol për gati një vit, mezi e kemi pritur që të gjithë. Nëse do ta blini apo jo ose detajet më të fundit rreth këtij eventi që Apple organizoi së fundmi, sigurisht do ta diskutoni këtë me Elvin. E ndjekë.
Rikthehemi sot në Tech Zone dhe do të flasim pak për teknologjitë e reja që kanë dalë në tre kohët e fundit. Do e nisim direkt me një watch, me një smartwatch. Këtë radhë si gjithmonë lider në tregun e smartwatchëve ekonomik, por edhe me performancë lartë, do të kemi Xiaomi në bashkëpunim me kompaninë Huami për orët e tyre. Bip U këtë radhë, Bip S, Bip nga më të ndryshmet janë prezentuar nga Xiaomi, këtë radhë vjen me versionin e ri Bip U. Do t'jetë i njëjtë pothuajse 99% në dizajn, sepse nuk do të ndryshoj asgjë nga versionet e tjera Bip, por si gjithmonë do të ketë pjesën hardware-ike të updatuar me procesor të rinj dhe me memorie më të shpejtë. Ekrani do të jetë i njëjti, 1.28 inch, por këtë radhë kalohet në dy fishimin e rezolucionit të ekranit nga 178x178 piksel në 302x302, pra një cilësi ekrani më të lartë dhe një cilësi imazhes më të mirë. Mbase këto faktet e ekranit tregojnë që në Bip U do të mundësohet hapje fotografive në çate të ndryshme si WhatsApp, Facebook, por edhe të tjera. Nuk dim akoma, janë të gjitha informacione jo zyrtare nga kompania Xiaomi. Nëse flasim për baterinë, flasim për një autonomi të deklaruar prej 9 ditësh, por kujdes sepse nuk i dihet nëse do të jetë me të vërtet aq sa ka deklaruar Xiaomi, apo do të jetë mbase edhe më shumë me një përdorim më të pak të orës, por normalisht me një përdorim më të lartë bateria do të zgjas më pak. Çmimi nuk dihet akoma, është ende një ninj, por pritet të jetë në shifrat e Bipit të vitit kaluar. Ta ndërplasim pak për Samsung dhe për familjen Galaxy Note, sepse me sa duket Galaxy Note ka ardhur momenti të mbylli perdet, le themi, dhe të dalë në pension. Është një pak e çuditshme e dëgjuar nga Samsung kjo, por me sa duket do që ta mbaroj gamën e Galaxy Note. Nuk dim akoma arsyet pse, mbase për një gamë më të re, një Note të re në një emër ndryshe, por nuk e dim akoma. Fakti është që deri në vitin 2022 do të vazhdoj gama Note dhe më pas do të mbyllet një herë për gjithmonë. Siç thash, mbase për të hapur një rrugtim të ri për një markë të dytë të Samsung ose nuk e dim se. Është pak e çuditshme që është vendosur të nxjerrë në pension këtë markë, pasi ka qenë një nga markat nën markat Samsung, pra Galaxy Note, që ka shitur më shumë nga gjithë dhe ka arritur të jetë edhe në numrat e Samsung-s, pra gamës së të Samsung. Pritet tashmë të kemi një deklaratë zyrtare të Samsung ku do të deklarojë se kur do të jetë data efektive e nxjerrjes në pension të kësaj game Note, por ne presim dhe shpresojmë që Note të vijë me një emër të ri dhe me një redizajnim të ri për ta bërë gamën akoma edhe më të mirë se çka qen vitet e fundit. Nuk e di se si mund t'ju shkoj dita ju pa bër pak thashë theme, dhe sigurisht që kur them thashë theme do t'lasim për VIP-at, po që kanë bërë shumë të mundurira dhe gjatë gjithë fundjavës kishin bërë të pabërat, të pathënat vinë tani në Next Gossip. Butrin Timeri ka publikuar një këngë të re, ose më sakt nuk e ka publikuar, por ja kanë publikuar. Në internet po qarkullon kënga e re e këngëtarit të titulluar Gjeje. Natyrisht, është vetëm në versionin audio dhe nuk dihet se si kjo këngë ka dalë nga studioja për t'u shpërndarë në rrjet pa lejen e tij. Vetë këngëtari nuk ka reaguar ende rreth kësaj që ka ndodhur, por fansat e tij, që duhet të pranojmë se janë ndër më aktivët dhe të zjarrtët, kanë shpërthyer në komente, duke dënuar këtë veprim. Kënga flet për një histori të mbaruar dashurie, ku Butrinti na vjen në rolin e një zemërthyeri. Në fakt, gjatë verës, në rrjet qarkulloi edhe një video e modeles së njohur Dorina Gegici, e cila shfaqet duke kërcyer nën tingujt e këngës së re të Butrintit, duke na lënë të kuptojë se do të jetë pjesë e klipit. Kënga duket të jetë shumë ritmike, teksa na ra në sy edhe komenti i Butrintit, që shkruante asa kohë, Phantom, dhe mendohet se ky është titulli i këngës. Por për arsye ende që nuk i dim, kënga nuk është publikuar. Nëse do të lançohet më vonë, këtë nuk e dim ta themi. Para pak ditësh, Dua Lipa u shfaq si kur më parë topless në Instagram, dhe i gjithë rrjeti u doq nga fotografitë e saj. Të njëjtën gjë ka bërë edhe ditën e sotme edhe Tajna, që është frymzuar nga artistja më famë botërore për të realizuar edhe ajo disa foto super hot. Reperja ka publikuar në Instagram një imazh të saj, në të cilën shihet e zhveshur në pjesën e sipërme, ndërkohë që mbulohet me flokët e gjatë dhe me duar. Duke qenë se ndonjë mund të akuzonte për kopim, reperja u ka paraprirë të gjithë komenteve dyshuese dhe ka treguar se vetë ka shfrytzuar duan. Dua Lipa më bëri të bëj këtë gjë, ka shkruar Tajna. Me njëherë pas postimit, ajo ka marrë me mira komente, pjesa më e madhe nga fansat e saj,
të cilët nuk rinë asnjë moment pa shprehur mbështetjen ndaj Perez. Projekti më i fundit që Tajna ka publikuar është Qeqe, i cili rezultoi si një nga hitet më të mirë të verës të këtij viti. Për pak ditë bëhen 2 muaj nga publikimi i këngës dhe sot kënga numëron gati 15 milion klikime në YouTube. Nuk na mbetet gjë tjetër veçse t'i urojmë shumë sukses të dy artisteve tona dhe të na kënaqin përsëri me projekte të reja muzikore. Pas lindjes së voglushës Stormi, Kylie Jenner dhe reperi Travis Scott vendosën të bënin një pauzë në marrëdhënien e tyre pasi gjërat nuk po funksiononin siç duhet. Megjithëse takoheshin shpesh për shkak të vajzës së tyre, jetët e Kylie dhe Travis Scott duket se morën drejtime të ndryshme. 23 vjeçarja u përfol disa herë në mediat e huaja për nisjen e romancave të reja, të cilat nuk rezultuan të vërteta. Pas gjithë kësaj kohe të ndarë, Kylie dhe Travis duket se kanë gjetur sërish rrugët për tek njëri tjetri. Me këtë postim, 23 vjeçarja ka lënë të kuptohet se ata janë rikthyer bashkë dhe fansat janë çmendur nga ky lajm. Shumë prej tyre janë shprehur në komente se megjithëse e parandjenin se ishin bashkë, nuk prisin që në këtë moment të kishte fotot e tyre së bashku. Pse, por ditën e sotme unë vendosa që t'ju ngulis përpara telefonit dhe t'na ndiqni ne në rrjetet sociale, sepse gjithmonë na komentoni se doni detaje më të hollësishme, por ato ju do të gjeni vetëm në rrjetet tona sociale dhe jemi kudo. Emisionet e plota mund t'i ndiqni në YouTube, por edhe rubrikat të dedikuara, ndërkohë Next në Vision Plus jemi në Facebook, Next Vizposht Vision Plus jemi në Instagram, në TikTok, në Twitch jemi kudo me pak fjalë. Ne ju duhet na ndiqni aty për të kaluar edhe orët të cilat nuk i gjeni në ekranin e Vision Plus sepse kaq është minutazhi për caktuar dhe bashkë sigurisht që do të qihemi sërish nesër. Deri atëherë, mirupafshim.